Zë i Hadin Kilmeni nga fortesa e Rahovesit ka 11 hektar tokë në marë Molti Gjakoves, a këty vit kishte 4 hektar grur dhe kishte rendimente 10.000 kg për hektar. Por a i thot se mungesa e punëtorëve, largimi të rinjve nga kjo komun, ka bërë që shumë marat të mbesin djallin. Ekzon Kilmendi do të shkoj hapave të dy vëllezërat vet dhe pritet që në vjeshtë të ikë nga Kosova. Shu 15 deri në 18 kg, po ndoshta kënë do tjetë bjep një fundi që për këtë sezonën e 2019-2020 atë që e kultivoj. Se jam të pritu në vizën për bashkim familjar, këtë vit është vera fundit të në që jam të kultivu këta pjepna, edhe ma këtu nuk të tjem. Dhe tjetë vetëm babi, mami edhe kërë kështë tjetër. Nuk ka perspektivë këtu, nuk ka qëmim, nuk ka kërgjajqë. Kjo familje ka mbjellë dhe 4 hektar speca dhe 4 hektar tjerë shalqinje pjepër. Bereqeti është i mirë, por nuk ka shitje. Fermeret e komunës të Rahovesit janë shembulli më i mirë se si duhet punohet dhe kultivohet një produkt i sigurt për të gjithë ne. Bereqeti është shumë mirë, nuk është keq. Bereqetat, të gjitha bereqetat janë rregull. Ama për punëtor, përfundum me punëtor. Nuk ka rini që ku met unë që tu i kom janë 11 hektare pak më tepër, ku met me si pa edhe që ata punëtor, kreti kom me pare, do të thotë edhe si vjetë. Këtu ka qenë ka vlu bujësi, sa fmi, sa qika, sa gratë, ashtu me që vetu. Ska këtu më, do Kosova përfondaj. Nuk ka. Pa njerë pari niti, s'ki ku gjosh, ka bëtë vynë edhe kjo bereqet. Edhe kjo që e bojmë, ku të bëhet të shkelin kretë, këlloq, që rëtë ashtë një kilë pataten 8 cent, 7 cent kara. Së pëtë paguhet asë punëtori ditën e vetë së në nëzërë. Qërë 4 hektari kom spes, 4 hektari shalqin. Unë e di, shikjo, asë një fi bari, asë një sand, qërë që fa prodhimi bukur është, vjen dita ku do të qojsh, shka do t'i bojsh. Aty është problemi jonë. Duhet bërë me hapë sytë sa ma shumë ka bujë, ku se për ndryshe na përfundun Kosovë, edhe që ka bujë si ka jetu. Edhe kjo është të mbyllë, ditë për ditë edhe përfundoj gati. Bistim Popaj nga fshati e Fortes, komuna e Rahovecit, është kultivuar si shumë llojeve të perimeve në ambientet të hapura dhe në ato të mbrojtura. Ai këtë vit në ambientet të mbrojtura ka të kultivuara llojin e specit Somborg dhe specin e kuq Kortosk. Si përfaqja mbjell me speca në ambientet të mbrojtura është 25 ari, por treg nuk gjen. Speca e domate me bollëk në komunën e Rahovecit pikërisht në fshatin Fortes. Ja, ta speca e rritur kaq shumë, edhe pse ende nuk është koha për ta. Por, bujësit e dalluar kanë probleme në shqitjen e prodhimeve të tyre. Treg nuk ka, qmimi ullët, kurse angazhimi madhë. Prodhimi është si vjetë shumë i mirë, por me shqitje jemi shumë të paknaqën. Shqitja është tepër e dopt, s'kemi për krahje. Investim kemi bo, thuja sot dush, farna kemi bo, ple, sene, po. Me shqitje jemi, zero. Shumë dopt. Qa keni mjëllë? Po si vjetë kemi mjëllë speca, kep, kompir, gjitha i kemi mjëllë, po si që po shqijet, asë njoni asë si vjetë nuk ka qmim që më të kneshë, më dënë vullnet për me punu për tjera sene. Shqalla do qeveria pakë, i kështë këto politika për neve bujqit se na ma fundi është i joni edhe si vjetë po që s'kemi treg na nuk do të mjallë ma hiqë. Në komunën e Rahovecit këtë vit rendimentet prodhuese janë shumë të mira, por fermerët kanë vërejtje se komuna dhe qeveria nuk po angazhohen për sigurimin e tregut për prodhimet vendore dhe mbrojtjen e tyre nga çmimet nënçmuese.